Mirë të ndalim në pjesën e fundit tek një operacion i cili del me sukses, realizohet me sukses në QSUT, një ndërhyrje të tetë komplekse tek një paciente 29 vjeçare me një malformacion kongenital të rrallë, e cila vuante për shkak të problemeve të rënda në lëvizshmëri dhe ndjeshmëri, fal kontributit të neurokirurgut profesor Kita Sallabanda, që pasi karrierës shkëlqyer në Spanjë ka nisur të kontribuojë edhe në atë pranë QSUT-s në bashkëpunim me mjekët e talentuar profesor Artur Xhumarin dhe kirurgun plastik rikonstruktiv profesor Nardi Kolon. Operacioni i vështirësisë së lartë u realizua me sukses, duke i dhënë 29 vjeçares shansin e shumë pritur për një jetë më të mirë. Ne kemi këtu doktorin Artur Xhumari, shef i shërbimit të neurokirurgjisë në QSUT. Mirë se vjen doktor, gjithmonë kënaqësi. Ishte një status që polizoja të kryeministrit të Rama, i cili flet për suksesin e radhës në QSUT. Për ju është një sukses i radhës apo është një operacion që rrit tashmë standardin tuaj edhe duhet ta kapërceli? Këto operacione janë operacione në radhë parasfidante dhe në radhë të dytë gjithmonë delikate, sepse bëhet fjalë që duhet të punosh në atë zonë ku organizmit nuk i shkriju si duhet palca e kurrizit. Qartë. Dhe qëllimi operacionit është që të rikrijosh shtresat që nuk janë krijuar, pra të lëkurës, të nënlëkurës, të atyre dejeve poshtë, gjithmonë duke mos dëmtuar atë që është më delikate që është poshtë, që është palca edhe nervat e kurrizit. E shpjegojmë dot thjesht komplikacionin që ka patur 29 vjeçaria në këtë rast. Nuk është komplikacion, është keq formim i lindur që quhet meningocele, mielo meningocele lumbare. Bebushi kur krijohet akoma nuk është bërë bebush, është një